të shtunën që ka një protest opozita, ndojnë në Tiranë? Të shtunën? Po, pa tjetër. Si e shikoni do unë? Qëfar prisni nga kjo protest të opozitës? Unë? Po. Qa mund të presësh? Një round të ri bisedimesh, një marveshje të re të 17 majit me Lulzim Bashën? Marveshja e 17 majit u bë për zgjedhjet. Marveshje për të mbyllur dosjet nuk bëjmë dot. Ishte edhe për ndryshimet kushtetuse, ishte edhe për kodin zgjedhor, ajo marveshje. Po pra, po u bë, si rezultat i zgjedhjeve, tani çka ka këtu në horizont, ku është problemi? Se aty kishim zgjedhjet. Duhet të bënim marrëveshje që Shqipëria aty të zgjedhë. Këtu vetëm një problem ka. Reforma drejtësi dhe zbatimi i saj.